Tani, nëse ti do, Denis, që në 30 vjetë Shqipëria të bëhet ajo që është Amerika, në 300 vjetë, pasaj për mua e utopisë dhe e jashtë realitetit. Unë dua, si se di që dua unë. Ja, unë, e di që dua unë. Ja, unë po ta them thjesht fare, është pak edhe sarkastike. Unë them që të zgjidhet kjo historia e opozitës, Rama po tjetë pak, si me thënë, aventurier, si që është, po tjetë aventurier ekstrem, mirë është Alej PS-n, kaloj këte nga krau juj, që u mbledhi i ergjithë, bashk, Rama, që organizoj i ergjithë. Mirë, mirë, shfrenimi fantazis, shkoj e dhe një vërë, u duk që u zjatë biseda. Që u organizoj komplet si parti, në më kam seriosisht, që u vëri si struktur, si organizoj partia në mënyrë kapilare. Pra, dhe do të kësha bëllur dhe të minuta para, pra tja kursenim të të me prap të PS-n. Denisit, falim dhe të shumë. A i të alojnë Shqipërinë, a i të shkoj të bëjmë lidhe 330 atë Shqipërisë e stjetër, pas taj të vazhdojmë me pushtetin. E di, do të shkojmë, të di. Shkojmë, ju falenderoj shumë, të dyve.